Çështja mes Kosovës dhe Serbisë vazhdon të jetë një temë shumë e ndjeshme. Provokimet, deklaratat dhe veprimet e shumta nga serbët kanë sjellë thirrje për një kujdes të shtuar për sigurinë në vend. Së fundmi, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se Serbia do të jetë gjithmonë një rrezik për vendet që e pengojnë projektin e ashtuquajtur bota serbe. Përveç Kosovës, Kurti ka përmendur dhe Malin e Zi si dhe Bosnjë e Hercegovinën, dy vende që ngacmohen nga Serbia. Këto deklarime sipas njoftimit të qeverisë, Kurti i bëri gjatë qëndrimit dyditor në Zvicër, ku ai mori pjesë si folës kryesor në diskutimin e organizuar nga Shoqëria Zvicerane për Politikë të Jashtme. Mirpo duke u nisur nga kjo deklaratë, a mund të përballet Kosova me ndonjë provokim të radhës nga Serbia? Në lidhje me këtë temë ka folur dhe eksperti i sigurisë Fation Softa. Ai u shpreh se Albin Kurti, përveç rrezikut, përmendi edhe ndikimin e zgjerimit ekonomik dhe politik të Rusisë dhe Kinës në Ballkanin Perëndimor. Serbia gjithmonë do të përbëjë një rrezik të madh për sigurinë, jo vetëm të Kosovës, por edhe të vendeve të tjera fqinje që pengojnë projektin e Serbisë së Madhe, që tani e quajnë Bota Serbe, përkatësisht Mali i Zi dhe Bosnjë e Hercegovina, deklaroi Softa duke përmendur dhe ndikimin e zgjerimit ekonomik dhe politik të Rusisë dhe Kinës në Ballkanin Perëndimor. Për të cilin gjë theksoj se për Kosovën dhe gjithë Ballkanin Perëndimor është thelbësore që të mbeten të ankoruar në vlerat e Bashkimit Evropian. Ndër të tjera, eksperti shtoi që Serbia po vazhdon me propagandë dhe veprime në kufit Kosovës. Sipas tij, Kurti paralajmëroi indirekt faktorin ndërkombëtar për rrezikun serb në një botë që po armatoset me shpejtësi. Teksa kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka paralajmëruar indirekt faktorin ndërkombëtar për rrezikun serb në një bot që po armatoset me shpejtësi, ku frontet e luftës të asaj që po përjetohet, por edhe të asaj që po provokohet si në gadishullin korean, por edhe në Taiwan, edhe mundësia e një lufte të gjerë Izrael-Iran edhe më gjerë, si dhe investimet që Kina dhe Rusia nuk dëshirojnë një zgjerim të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor, ku lufta për influenca gjeopolitike ka rritur investimet e tyre, to ngarkesa dhe shpërqendrime kanë frymzuar ëndrrën serbe për influenca dhe territore si ish Jugoslavia. Ndërko analisti politik Hidajet Ameti tha se Serbia në vazhdimësi bën provokime në format ndryshme. A i theksoj që serbët po vazhdojnë me logik të njëjtë, pasi ndërkomtarët nuk po e dënojnë. Serbia në vazhdimësi bën provokime në format ndryshme. Nëse kthehemi në retrospektivën historike, ajo funksionon me logikën e njëjtë, por mënyrën e luftës e bën në një mënyrë më të sofistikuar. Serbia është shumë e vetëdijshme për veprimet e saj, por duke marrë konstelacionin ndërkomtar, ajo gjen mundësinë për të vazhduar me provokime, theksoi Ameti, i cili gjithashtu nënvizoi se ambicjet e smura të serbëve nuk do të ndryshojnë për një kohë të gjatë. Ambicjet e smura të udhëheqësve serb nuk do të ndryshojnë për një kohë të gjatë, pasi shteti serb investon në vedijen kolektive shoqërore se Kosova është pjesë e Serbisë dhe se Serbia e Madhe është përtej kufive administrativ, potencoi Ameti. Fitoria e Donald Trump në zgjedhjet prezidenciale të Shteteve Bashkuara të Amerikës do të sjellë ndryshim të madh në politikën ndërkombëtare me ndikim të drejtpërdrejtë në Ballkan, veçanërisht në Kosovë dhe Serbi. Trump ka qenë një figurë e polarizuar për shumë shtete. Administrata e tij re pritet të ketë ndikim të thellë në marrëdhënien ndërkombëtare të rajonit. Si do ndikojë kjo fitore për Kosovën dhe Serbinë? Ja disa aspekte të mundshme që do të karakterizojnë këtë ndikim. Një administratë Trump mund të shohë një avancim të aleancës midis Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara. Presidenti Trump ka pasur një qëndrim të qartë mbështetje për pavarësinë e Kosovës gjatë mandatit të tij. Kaluar, kjo mbështetje mund të thellohet nëse ai shndron në pozita të ngjashme, duke i ofruar Kosovës mundësi të tjera për integrim në organizatë ndërkombëtare dhe mbështetje politike në arenën ndërkombëtare. Me një administratë Trump mund të shohim një politikë më të fokusuar në interesat drejtpërdrejta, që mund të përfshi kërkesa të forta për reforma dhe përmbushje të kushteve, për antarësim të mundshëm në organizatë ndërkombëtare si NATO dhe Bashkimi Evropian. Trump mund të nxjerrë gjithashtu një qasje më pragmatike me dialogun me Serbinë, duke kërkuar një zgjedhje më të shpejtë dhe efektive për çështjet e pazgjedhura, padomosdoshmërisht duke u mbështetur në shpejtësinë e integrimit në BE. Kosova mund të presë mbështetje më të madhe ekonomike dhe investime nga SBA, veçanërisht në sektor kyç si infrastruktura, energjia dhe zhvillimi i biznesit. Trump ka qenë i njohur për promovimin e biznesit dhe mund të inkurajojë investitorët amerikanë të shohin mundësi në Kosovë. Trump ka pasur një qasje pragmatike ndaj Serbisë, duke munduar të mbajë një balans mes mbështetjes për politikën e SBA-s në rajon dhe marrëdhënieve me Serbinë.
Fitoria Trump mund të sjellë një rishikim të qasjes ndaj Serbisë duke ofruar mundësi për një marrëveshje më të favorizuar, veçanërisht në lidhje me njëjën e Kosovës, pa detyruar Serbinë të bëjë lëvizje të mëdha që nuk i përshtaten interesave të saj. Një administratë Trump mund të vazhdojë të mbështesë Serbinë ekonomikisht dhe diplomatikisht për të ofruar më shumë me interesa strategjike të SBA-s në Ballkan, përfshirë këtu edhe forcimin dhe pozita e tij të përballet me ndikimin e Rusisë. Serbia mund të presë investime të reja dhe mbështetje për zhvillimin e infrastrukturës duke përfshirë projekte të përbashkëta me SBA-n në fushat si energjia dhe siguria. Një administratë Trump mund të ndihmojë në krijimin e një dialogu më pragmatik mes Kosovës dhe Serbisë, ku fokusi mund të jetë më shumë mbi ndihmën e SBA-s për lehtësuar një marrëveshje, pa imponuar kushte të ashpra për njëjën e Kosovës. Sidoqoftë, këto përpjekje mund të hasin një rezistencë fortë nga elementet caktuara në Serbi, të cilët kanë mbajtur qëndrime të forta kundër pavarësisë së Kosovës. Nëse administrata Trump ndjek një politikë të qartë për të mbështetur interesat e SBA-s dhe aleatëve të saj, Serbia mund të ketë një rol të veçantë si faktor i qëndrueshëm në Ballkan. Megjithatë, kjo mund të përkeqësojë dhe marrëdhëniet me Serbinë dhe Bashkimin Evropian, i cili ka kërkesa të reja për avancimin e dialogut dhe të drejtave të njerëzit dhe mund të ngrejë tensione brenda BE-s në lidhje me ndikimin amerikan në rajon. Fitoria e Trump mund të sjellë një mundësi të re për Kosovën dhe Serbinë në shumë aspekte, por Kosova mund të jetë një mundësi për thelluar aleancën me SBA-n dhe për të kërkuar mbështetje për zhvillime ekonomike, ndërsa për Serbinë mund të nënkuptojë një qasje pragmatike që synon të ruajë ekuilibrin në marrëdhënie me SBA-n pa pranuar lëvizje të tjera që mund të ndihmojnë për zgjedhjen e çështjeve të hapura me Kosovën. Megjithatë, këto mundësi mund të përballen me sfida më të mëdha, përfshirë tensione të vazhdueshme midis fuqive perëndimore dhe ndikimit rus në rajon.